Pas lindjes, shumë gra përballen me ndryshime të dukshme në trupin e tyre, veçanërisht në muskujt e barkut. Ndërsa kjo mund të duket e vështirë, është e mundur të riktheheni në formë me disa ushtrime të thjeshta dhe efektive. Ushtrimet pas lindjes nuk janë vetëm për të kthyer në formë, por për të rigjeneruar muskujt e barkut, që mund të jenë shtrirë dhe dobësuar gjatë shtatzanisë. Aktivizimi i këtyre grupeve muskulore është jetik për rikthimin e qëndrimit të shëndetshëm, për të parandaluar dhimbjet e shpinës dhe për të përmirësuar funksionet e trupit. Ushtrimet e muskujve të pelvikut, të njohura ndonjëherë si Kegels, janë po ashtu thelbësore. Ato ndihmojnë në forcimin e muskujve të zonës së barkut dhe pelvikut, duke kontribuar në rikuperimin e paslindjes dhe përmirësimin e shëndetit të përgjithshëm të trupit. Rëndësia e ushtrimeve shkojnë përtej aspektit estetik. Ato ndihmojnë gjithashtu në rikthimin e forcës dhe stabilitetit të trupit, duke zvogëluar mundësinë e dhimbjeve të shpinës dhe duke përmirësuar qëndrimin. Përveç kësaj, aktiviteti fizik mund të ndihmojë në rregullimin e niveleve të energjisë dhe reduktimin e stresit pas lindjes. I përgatitur nga Mia bën një shpjegim shumë të mirë të asaj se çfarë ne do të diskutojmë në këtë studio sot. Unë kam një sugjerim të vogël, nisur nga fakti që shumë i kesha rrotullmeje, jam bërë nëna së fundmi, edhe do doja shumë që kushdo që i takon këto nëna të reja, përpara se ti pyes se si është fëmia, si është i vogël apo e vogla, ti pyes njerëz se si janë vetë, se si kanë emocionet, se përpos sfidës për të rikthyer në formë fizikisht, ka një sfidë shumë të madhe për të qenë mirë emocionalisht, për të përballuar këtë transformim të ri në jetën e tyre, dhe nga ana tjetër për të qenë po të njëjtat, edhe pse jeta ka ndryshuar tërësisht. Pra, janë aq të bukura këto ndryshime sa për mua pyetja e fundit do ishte kur do i humbosh këto kilogramët. Por gjithsesi diskutimin le ta ndërtojmë në mënyrë profesionale me një kolegen ton, e cila është bërë së fundmi nën, Ema Shazivari. Është kënaqësi që jemi së bashku në studio, tani në statusin e mamit të mami të Darios. Të Darios. Kënaqësi shumë edhe shumë urime. Faleminderit shumë. Dhe gjithashtu kemi dhe Ledina Nikollën, e cila është ekspertë e fizioterapisë dhe pedagoge. Kënaqësi e dashur që jemi bashkë. Mirë se erdhe. Në këtë studio. Mirë se erdhe. Do ta nisim me Emën për të kuptuar disi edhe pyetjet e para që kemi marrë së fundmi, a janë lidhur me peshën apo kemi nxënë në mend si shoqëri, kështu po e quaj. Të them të drejtën, duke qenë se unë kam edhe një strukturë të ime të trupit, nuk është se janë fokusuar shumë tek pesha, ndoshta edhe unë nuk e tregoj në dukje që kam shtuar, pavarësisht se unë kam shtuar 10 kg, kam 10 kg për të humbur, po jo, nuk është se jam përballur me komente të shumta që kanë të bëjnë me peshën time, ose kur të dobësohesh, ose ndoshta edhe unë nuk jam tip që i kam pasur shumë probleme, edhe nëse do i merja. Të paktën për sa i përket peshës, nuk kam pasur të tilla pyetje shqetësuese, pavarësisht tek tuk ndonjë koment, por me thënë drejtën janë fokusuar më tepër tek shihimi, idealitim dhe këtë gjëra për mua ja kam lënë kohë. Ja është zakonisht e bukur kjo tani. Nuk është gjithçka vetëm kilogramët e marr apo vizuale, nga ana tjetër mos harrojmë që ne po flasim edhe për një fizioterapi, edhe një mirëqenie që patjetër duhet të jetë pjesë e gjithë atij rrugtimi që zgjat disa muaj. Ledina, kur rekomandoj që një grua shtatzën të nisë të bëj fizioterapi? E fillim nga starti, që në fazën kur një nën ngjelet shtatzën, pra është një emocion shumë i madh për gjithë familjen, për të dy partnerët. Fatkeqësisht në Shqipëri e lejmë pak jashtë babain, por në fakt është edhe babai përfshirë njësoj si mamaja në këtë proces të një jete të re. Të dy prindërit kanë emocion, kështu që ndryshon çdo gjë nga ana emocionale dhe sistemi nervor. E pret me pak angë dhe frikë, sepse është një gjë e re, logjikisht e pret me ndryshe. Kontraktimi muskular mund të vijë çdo ditë e para. Thonë njerëzit, po unë sa jam 2 javë, si kam ndier kontraktim muskular te qafa. E ke ndier sepse ke menduar më shumë se ç'duhet natën për atë bebin që po sjell në jetë. Kështu që koha për të filluar fizioterapi varet nga disa faktorë. Nëse të kap nga ana e shtyllës kurrizore si rrjedhoj e peshës së barkut, atëherë fillon pas muajit të tretë. Por nëse shohim nga ana përgatitore, që javën e parë që nën shtatzën nuk do të thotë që ta lej terapinë apo të lej ushtrimet për të ruajtur trupin, por gjithmonë është nën tutelën e mjekut ginekolog, i cili na rekomandon kush dhe çfarë gjërash për këtë individ të veçantë mund të jetë ndryshim, sepse nuk mund të themi të njëjtën lloj plan programi për një nënë e cila nuk ka asnjë patologji apo dikë tjetër që ka një problem, për shembull, nëna që janë në rrezik dështimi. Automatikisht nuk themi dot një plan trajtimi të njëjtë. Ema, çfarë bëre ti gjatë shtatzanisë? Ecje, bëje ushtrime? Po, ecja. Më pëlqente të ecja, nuk kam bërë ushtrime, me thënë të drejtën. Por ke zgjedhur të bësh hapa? Ecjet po, më shqetësonte edhe psikologjikisht, ndihesha mirë kur ecja. Po, e vetë një problem që unë kam pasur
fizikisht në bas lindjes ka qenë një dhimbje shpine, që unë deri tani ja kam vendosur fajin spinales, sepse unë kam bërë një lindje cezariane, dhe unë në 32 vite jetë nuk isha përjetuar dhe njëherë dhimbje shpine, të cilat po i përjetoj të shumta postpartum. Do me thonë, kjo ka qenë vetëm shqetësim që unë ja kam vendosur fajin spinales dhe nuk jam marrë shumë me të, por është një shqetësim, do me thënë që unë e vëre që du ta shohim mbas një dite që djali ka kërkuar të qëndroj shumë në krah, dhe kjo më vjen pastaj në darkë shumë e rënduar, dhe them sikur ta bëj një kontroll. Pastaj ajo dita merr rutinën e vet edhe. Që nga ideja që Ema tha, sapo tha që unë e ndjej më shumë dhimbjen kur mbaj djalin në krah dhe hodhi pak dyshime tek spinalja. Në fakt ka disa studime që një pjesë e vogël e këtyre pacientëve mund të kenë efekte anësore të spinalit, se vetë medikamenti dhe ndërhyrja me gjilpër nuk do të thotë që prek palcën kurrizore, pra prekim shumë jashtë, por ka raste që kemi pas probleme nga spinalja. Por në rastin tënd mendoj që është thjesht një ngarkesë e parashdanisë, e cila nuk është trajtuar dhe theksohet më shumë, del në pa më shumë, si rrethoj e lodhjes që nga mënyra si flem ndryshe, pra sigurisht ne flem ndryshe me një fëmijë në krevat, ne flem ndryshe edhe me mendime, ne kemi me ritëm më të shpejta gjatë kohës së rritjes, kështu që një konsult për mesin sigurisht duhet ta bëjmë, për të parë nëse është një patologji vetëm muskulare apo ka bërë që të kemi ndryshime vertebrale. Gjëja më shpesh që ndodh në rastin kur nëntja shënzon është një nerv që quhet nervi pudent, i cili shtypet si rrethoj e zërimi që bën në barku, pra ne ligamentet e trupit njerëzit zgjerohen, bëhen shumë elastike në fazën kur jemi në procesin e sigurisht, kështu që këto ligamente zgjerohen dhe pastaj duhet të shkojnë në vend. Kur nuk shkojnë në vend, fillon pastaj procesi i dhimbjes, që është edhe më i rrjedhshëm që duhet ta shohim Ema. Po patjetër, po kur ke një fëmijë të vogël gjithmonë vetja vjen pak në plan të dytë. E çfarë i them pacientët mi? Dëgjoj, ne i them, nëse ju doni shumë fëmijën tuaj, duhet kujdesni shumë për veten tënde, sepse nëse ti je mirë, ne i dim gjitha, ne mamat i dim gjitha, por pastaj për të bërë në teori është shumë e thjeshtë, është shumë e bukur, por në praktikë është shumë e vështirë. Patjetër që di shumë. Dari është fëmia yt i parë apo? I pari, po. Mendoj që kjo vjen me eksperiencë. Sa më shpesh të lindësh, aq më mami e mirë bëhesh, pak për sigurt. Këtë kemi nga mamat tona që kanë për disa. Mirë, a kanë ndonjë diferencë midis ndoshta grave që janë të detyruara të lindin përmes metodës cezariane dhe grave të cilat mund të lindin në formë natyrale? Kur me punat e kjo fizioterapia, sepse doktori ta thot para. Deri më sot, lindja më natyrale, më e bukur dhe më procesi më i thjeshtë rekomandohet lindja në ujë, lindja në vaska, që fatkeqësisht ne në Shqipëri se kemi. Ta them të drejtën, unë kam kërkuar këtë, kam kërkuar do doja shumë ta bëja, pavarësisht se unë pata, jo, unë kisha të pamundur të bëja lindje natyrale, sepse djali ka qenë podalik dhe nuk këshillohet që të bëhet lindje natyrale. Unë kam bërë një operacion, do me thënë, të planifikuar, sepse prita deri shumë vonë që ai të kthej, por ishte e pamundur. Por nëse do bëja lindje natyrale, kam kërkuar nëse në Shqipëri ofrohet si mundësi, sepse kam dëgjuar, kisha lexuar shumë gjatë shtatzanisë dhe ishte metoda më e thjeshtë dhe ndoshta edhe më e bukur për ta përjetuar pa shumë trauma. Për është lindja më e mirë? Para uji heq gravitetin, është më e thjeshtë për ta ndjerë. Pastaj varet e ujit dhe nxehtësia e ujit të bën që ti të jesh zgjatuar më mirë, pra trupi, organizmi punon shumë më mirë. E dytë për bebin është del nga një ambient ujë dhe shkon për shërinë e ujit, pra nuk është shumë traumatike ndryshimi i gjës. Ndërsa përpyetëm sa kolegu në këtë rast një lindje që është cezariane, në këtë rast muskujt janë të qarë dhe sado mirë të bëhet qepja, lidhja edhe një herë e muskujve do ta kohë, që kjo koha të shkon rreth 3 muaj. Ndërsa për një lindje natyrale, ne e dim shumë mirë se shumë nëna të nesërmën dalin nga sferet dhe vazhdojnë njësoj si më parë. Muskujt janë më të mirë abdominal, por një pjesë e këtyre nënave që lindin vetë kanë probleme me mincionin, themi ne, me urinimin, apo mos mbajtjen e urinimit, sepse duhet qenë se ato muskuj janë dilatuar më shumë se ç'duhet, nuk trajtohen dhe pastaj kanë probleme me pjesën e urinimit që është pjesë e trajtimit pelvik. Unë të them të drejtën, jam përballur me shumë paragjykime nga nënat që kanë lindur natyralisht. Jo paragjykime, po në sensin që të thonë këtë që shiko se ti e ke pasur të lehtë, ti ke bërë një lindje cezariane, po unë kam hequr. Shiko, edhe lindja cezariane ndoshta nuk i ka ato vështirësitë që në fillim. Kontraktimet që kanë. Por nga pas ka goxha vështirësi. Shiko, për mua në momentet e para të shtia ishte mundime vetë. Domethënë pavarësisht se unë pa bërë 24 orë nga lindja kam zbritur 4-4, por kjo është një temë tjetër, nuk dua të jap shumë detaje, se dua t'i këshilloj njëri ta provojnë.
por me gjitha të 2 javë rikuperim është goxha i vështirë. Pastaj, për mua është edhe pjesa... Ideja që se ma ndot mirë, shumë mirë babyn, pra që ndjerë si kurse... Jo, ka qenë i pari që kam bajt babyn dhe... Ose, se kam bajtur pra një pjesë e mamave e kanë mundur këtë moment. Po, është një emocion që... Disa gjëra që janë emocione, ndoshta është edhe pjesa që ti në momentin që lind fëmia je mpir nga pjesa e anestezisë, domethënë të mpihen disa lloj nervash, pavarësisht se ti mund ta ndjesh emocionin, e ke shumë të pamundur për ta shprehur. Edhe mua kjo gjë më ka ngelur pak kështu sepse edhe në sallën e lindjes ka qenë frika shumë e madhe e operacionit, edhe kur ka lindur djali që kam dëgjuar të qarën e parë, kisha shumë të vështirë të kisha emocion, as nuk qaja dot. Edhe pse ndjeja, domethënë ndjeja atë ndjesin që ishte diçka e bukur, por nuk isha atë magjin e madhe që më kishin thënë ua kur të bësh, po dëgjoj. Ndoshta është dhe faji mendoj, jo, nuk mendoj. Aty nuk mendoj që është faji, më thonë, secili nga ne përjeton në mënyra të ndryshme. Mendoj që është një emocion shumë i fortë për ta kuptuar çfarë emocioni është ky, nga që nuk e ke provuar më parë. Unë mendoj që në këtë rast flasim mami e 2 fëmijëve, të 2 fëmijët i kanë përjetuar në mënyra të ndryshme, në faza të caktuara të ndryshme. Të parin kanë bërë 25 vjeç, të isha në kulmin e karrierës, dytën 32 vjeç që është më e pjekur dhe automatikisht ti e kupton ndryshe. Kështu që kjo ndjesia nuk është anestezia, është secili nga ne ka emocionin. Unë kam pacient që edhe pse e kanë fëmijën e tyre 5 muajsh, nuk arrin akoma ta ndjejnë, sepse pastaj kemi me bëjmë me depresionin postpartum që nuk arrin ta ndjejnë fëmijën, madje e ndjejnë fëmijën si një ngarkesë e madhe. Pra kjo është pastaj edhe një temë tjetër. Në këtë rast ti e ke ndjer, është krejtësisht normale që ke ndjer. Pra i dashuri shumë e madhe që nuk di ta kuptosh çfarë është kjo dashuri kaq e madhe. Ka qenë ndoshta një bombardim emocionesh, por që për mua ishte edhe e pamundur të shpreh. Doja të qaja, por nuk qaja dot. Secili ne e ka ndryshe dhe përjetimin emocionesh. Ledina, kemi dëgjuar, kemi lexuar, ju jeni specialistë të fushës, definicionet na jepni ju gjithmonë që nënat shtatzëna përmes terapisë mund të shmangin varicet. Sa vërtet është kjo? Atëherë, varicet janë një kompleks patologjish. E para nga mënyra e qëndrimit, mbi pesha mund ta favorizoj, por nëse ti e mëson trupin për të pas lëvizshmëri, pra e mëson trupin pas rritjet e kësaj çarkullimit të gjakut, automatikisht pacienti ka më të ulur. Për shembull, janë disa ushtrime shumë bazike që ne i themi nënave, që thjesht një shtrirje në tokë me këmbët e këmurit, ti mund ta rrisësh shumë mirë çarkullimin e gjakut. Kjo bëhet edhe nga ne që kemi si me shtatzën. Por ka individ që nuk bëjnë asgjë, pra përgjithsisht e perceptojnë shtatzanin sikur është një smundje. Shtatzania nuk është një smundje, është një proces fiziologjik normal i trupit njeriu, që është edhe plakë, proces fiziologjik nuk është smundje. Në këtë rast, nëse këto individ bëjnë terapi gjatë gjithë fazës së shtatzanisë, e kanë mundësinë për ta parandaluar, por nëse e kanë gjenetike, është vështirë, pra ka disa faktorë të tjerë që luajnë rol. Pra nuk mund të themi që po bëre këtë terapinë, nuk ka. 2-3 lëvizje, këmbët lart në mur. Frymarrja është një nga gjërat kryesore. Frymarrja është një nga gjërat kryesore që themi gjatë gjithë shtatzanisë dhe përdorja e topave, mund të them nënave të reja, i them marrni një top nga topat bobat që kemi nga topat të mëdhenj, marrni për shtëpi që herë ulën mbi të, herë bëjnë ca ushtrime, pra ka ca ushtrime pafund për të bërë mbi ato topa, dhe vetëm deri që është për shtëpi ta nxit mendin për të bërë ca ushtrime. Ne duhet të jemi të tillë që ne kur jemi krijuar me lëvizshmëri, pra trupi i njeriu ka mënyrë artikulare që duhet lëvizin. Sa më pak lëvizim, ju keni vënë kur çohemi nga karriga, na kërcasin gjuhën. Pse na kërcasin? Sepse trupi nuk prodhon lëng. Kështu që nëse kemi lëvizshmëri, automatikisht kemi çarkullim më të mirë, kemi muskulaturë shumë më të mirë, kemi lëvizshmëri të robën artikulare shumë më të mirë. Kështu që gjithë ideja është nëse mjeku nuk ju ka thënë që duhet të rini regjim shtrati, të gjitha gjërat e tjera duhet lejuar të bërë njësoj sikur siç është shtatzën. Ju si keni patur lindjet tuaja? Unë kam pasur 2 natyrale dhe i kam bërë jashtë Shqipërisë dhe i kam bërë në ujë, me të drejtën, dhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Dhe në fakt kur i them pacientët mi në Shqipëri që kështu i kam bërë, janë kështu, wow. Do doja shumë që të Shqipëria ta ofronte si opsion, se nuk është një gjë e vështirë. Prandaj edhe mua më ka bërë përshtypje që është kaq e pamundur të bësh. Se nuk është një gjë e vështirë në ujë. I kam pas shumë të lehta, ai që kam bërë unë, po bile po flisnim me Emën në backstage, që edhe unë dohet lindja para kohë ema, çunin e parë, isha fiksuar si çdo mama, në këtë rast kam bërë vizinise. Ishte fiksuar për një datë? Jo, isha fiksuar çuni im mos të lindte gafore në shenjë. Si e doje djalin? Edhe doja binjaku ishte para, kështu thoja binjak. S'është se kishte shumë opsione për si e do. Duke qenë si ekspert, e dija që nëse bëja shkallë, e provokoja lindjet më të shpejta. Kështu që provokoja lindjet më shpejta me shkallë, por më ndaloi mjeku në Itali. Mos e bëj. Po ç'kishte me gaforet? Sepse është shumë emocional, nuk doja shumë emocione në shtëpi. Djali im është ashendet nga forja. Dhe e forta është që kam... Po tek i dyti, tek fëmija i dytë nuk e bëre këtë më? I kam të 2 gafore, dashur, e këtu. Ashtu, a? Dhe i kam të 2 shumë emocional. Si është të kesh fëmijë gafore? Janë shumë të dashur, janë shumë emocional. Gjëja e vetme që mua më keq është sepse terreni i Shqipërisë nuk ka një çastet e mirë, por duke i edukuar në mënyrë duhur,
ja ka ndalë më së miri. Edhe unë kështu mendoj, përballë keni gafore. Se keni gafore. Ema, ti kishe ndonjë merak se është bërë normale tani, që një... Po, unë e doja Britsjap. Ti e doje Britsjap, se ke dëgjuar që Britsjap të bëjnë para. Ai ka qenë për të lindur Britsjap, por ty të shkojnë më shumë ditë, më duket. Faktikisht, ai kishte për të lindur në mes të dhjetorit, por duke qenë se gjyshi i tij ishte shumë sëmur, unë vendosa që ta lindja para kohë në mënyrë që t'i jepja mundësinë që ai ta shifte. Djalim ka lindur në një datë shumë të bukur, 12/12/2024. Dhe kjo ishte arsye, pavarësisht se kisha shumë njerëz që më thonë, "Ua, si do ta bësh ti këtë?" Unë e kam bërë, ka qenë një gjë. Gjyshi vendosi edhe emrin, apo jo? Po, gjyshi vendosi edhe emrin. Pra i krijove një kujtim shumë të bukur. Besoj që po. Mirë, megjithëse pak më herët Ledina përmendte ndoshta vështirësinë që nëna shtatzëna, sidomos pas një ndërhyrje cezariane kanë me mbajtjen e urinës, është proces fiziologjik, çfarë mund të bëjnë? Ndoshta do një ushtrim për muskujt pelvik? Ka disa ushtrime në fakt. Gjë më e thjeshtë që mund të bëjnë nënat e reja është thjesht të bëjmë procesin siç e bëjmë ne normalisht me mbajtje, quhet ushtrimi Kegel, që si ne mbajmë muskujt për ta forcuar kur nuk duam të shkojmë në tualet. Pra nëse ne forcojmë muskujt duke mbajtur 5 sekonda urinë dhe pastaj duke relaksuar muskulaturën, kemi një forcim të muskujve Kegel. Një ushtim tjetër shumë i thjeshtë është me topin midis këmbëve për të shtypur fort të pjesa e gjujve, në këtë mënyrë kemi forcuar muskujt intern të kopshëve duke ndihmuar në muskujt pelvik. Kemi parasysh që ne, ajo që tha dhe Ema, që ne kemi përqëpërinë që të kthehemi me një herë në gjëtën me parashme. Përderisa kemi dashur gjatë 9 muaj të kalojmë procesin, shëtënisë duhet të lejmë kohë trupit të rikthehet dhe nuk jam fare dakord me rikthimin e me një hershëm në çdo lloj gjëje. Zuta vrasin veten në thojza që duhet të bëjmë edhe një herë një në ritëm. Tani kemi një bebe, kemi një prioritet tjetër. Pra duhet të lejmë kohë trupit dhe mendjes. Jetë më shumë slowly, sepse në këtë mënyrë kemi një gjë më fiziologjike dhe më shëndetshme për të dyja palët. Sigurisht për bebin, sepse ne kemi shumë qartë, unë merrem shumë në fëmijë në klinikën time dhe vërej shumë nëse nëna është stresuar dhe ka pas problemet e saj postpartum, indirekt janë dikuar tek fëmia dhe kemi edhe probleme të tjera me fëmijën. Kështu që nëse duam një fëmijë të shëndetshëm, patjetër që duam një mamë të shëndetshme. Dhe në këtë ka një ndikim shumë të madh babai, që është një rol shumë i rëndësishëm për të dhënë suportin e duhur. Për 10 kilogramë tepër që ti ke marrë, çfarë thot bashkëshorti? Asgjë. Kështu që ti nuk e Shiko, bashkëshorti im, me thënë të drejtën, është një baba që më ka ndihmuar pafund. Jashtëzakonisht. Ai është aktualisht që ne flasim, djali po rri me tjatin, do të thënë nuk është nga ato baballar që janë tipikët shqiptarë që nuk të ndihmojnë. Bashkëshorti im është një baba shumë i mirë dhe jam shumë e falë që djali më ka ndihmuar shumë që dhe unë t'jam që të bëj dhe gjërat që unë dua t'i bëj, pra nuk më ka penguar në shumë gjëra, fakti që ai është një baba ka që përkushtuar. Mirë, semi në fund fare, sekondat e fundit, një gabim që ke bërë gjatë shtatzanisë dhe kategorikisht e thua që ju a bën dhe thirrje grave të tjera që janë shtatzënë mos e bëjnë. Kam pirë pije me gaz? Ke pirë pije me gaz, mos e bëni. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të dyjave shumë kënaqësi edhe për të takuar përvojat tuaja personale si nën, por edhe aspektin profesional i cili është shumë i rëndësishëm për nënat e reja. Kënaqësi dhe shumë urime për ty, Ema. Faleminderit.